Turet, ture, ka ture që organizojnë, pra janë këto agjensitë e udhëtimit që funksionojnë brenda për brenda Shqipërisë që tashmë ka shumë agjenci udhëtimi që ofron, mjafton të futesh në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram dhe do gjesh patjetër një tur për në Juglindje dhe është një, le të themi, është një tur i zakonshëm. Pra nuk është se është diçka e re, e panjohur etj. Pra turet e Juglindjes po Gradec, madje po Gradec Ohër, nëse duan ose po Gradec Korçë, ose pastaj po Gradec, Korçë, Leskovik, Ersek, ka dhe ture që të shkojnë të kalojnë nga Përmeti që e zhvillojnë të gjithë segmentin e Juglindjes. E qartë. Unë ty do të ta sugjeroja. Jo vetëm muaja, për të gjithë. Jo, për të gjithë është, domethënë të ndërmarrësh një udhtim familjar me makinë ose edhe në grup miqsh, pra. Le të themi një ose dy makina është perfekte, është grupi i duhur i njerëzve për të krijuar edhe atmosferën e këndshme, të, le themi, të këmbimit, të bisedave, të batutave, për të mbushur kohën gjatë gjithë kohës dhe sa po të dilni nga Elbasani, e deri sa të ktheheni në shtëpi, diku, dhe më thonë, kur futemi në segmentin në Fier Tiran, pra që se dil nga Malakastra, dhe më thonë, Tiran, po Gradec, Korç, Ersek, Leskovik, Qarshov, Treura, Qarshov, Përmet, Tepelen, po të doni, unë do sugjeroja edhe më tutje që të shkoni dhe derin Saran në përmjet Delvinës, por po e lem më njanë këtë segment për të folur ndoshta një herë tjetër, Tepelen, një kthes në Tepelen pa tjetër në qytet, sepse është bërë shumë i bukur dhe javlen, dhe pasta në gjithesh dhe gjithë segmenti i gjarë përush për mes Malakastrës, dhe më thonë Tepelenës, Malakastrës, deri sa del në Fier, pra në autostradën kryesore, edhe me një natë me pak mundim, por nëse janë dy net, do keni mundësi të përjetoni mëngjeset mrekullueshme dhe muzgje gjithashtu të mrekullueshme. Fantastike. Është fantastike. Sugjerimi yt është super i bukur, por edhe për tushemisht, sepse duhet ta mbyllim. Megjithatë, për tushemisht, shiko, diku te 50.000 lekë nafta në koston më të madhe. Pra nëse niseni familjarisht, jo më shumë se 50.000 lekë karburant, diku te 30 euro apo 40.000 lekë fjetje, llogarisni vetëm një drekë, sepse në përgjithësi nëse do shkonin tushemisht, le themi atë darkën dhe mëngjesin, ka një lloj çmimi full board që mund ta negocioni me pak lek, pra 4-5 euro ose 5-6000 lek. Në jo më shumë se 150.000 lek një fundjavë për një familje. Një fundjavë e bukur. Jo më shumë, ndoshta më pak, por më shumë se kaq jo. Nuk shkon.